Çdo person që do të përpiqet të krijojë tension fals nacionaliste për të penguar integrimin në Euroatlantik të Kosovës, do të përballet ashpër me të dy vendet. Kjo deklaratë u bë ditur teksa ministra e mbrojtjes Mimi Kodheli, priti në një takim zyrtar në Tiranë ministrin për forcën e sigurisë të Kosovës Haki Demolli. Çdo përpjekje për të krijuar tensione false nacionaliste do të përballet me vullnetin tonë përbashkët pa lëkundur për të vazhduar ëndrrën tonë të madhe dhe të popujve atë të integrimit euroatlantik. Konsolidimi i shtetit Kosovës dhe paprekshmëria e kufive kushtetues është në fakt prioritet i agjendës sonë të përbashkët. Në kuadër të marrëveshjes dypalëshe për stërvitjet e trajtimeve të përbashkëta, homologu kosovar vuri theksin te domosdoshmëria e transformimit të forcave të sigurisë së Kosovës në forca të armatosura për garantimin e sigurisë dhe paqes së shtetit kosovar. Çështja tjetër e diskutimit është edhe procesi i transformimit të forcave të sigurisë së Kosovës në forcë armatosur të Kosovës. Dëshirojmë që ky proces i transformimit të zhvillohet në koordinim me faktorët ndërkombëtar, respektivisht me partnerët strategjik. Teksa u vlerësua për bashkëpunimin e frytshëm mes Shqipërisë dhe Kosovës. Të dy ministra firmosën planin e bashkëpunimit dypalësh për vitin 2017. Ndër të tjera gjatë takimit, ministri i Forcave të Sigurisë së Kosovës Haki Demolli e cilësoi arrestimin e ish kryeministrit kosovar Haradinaj si të padrejtë, duke i bërë apel autoriteteve franceze për lirimin e tij dhe kthimin e kreut të AK-s në Kosovë.